Si që e përmendje dhe Zotin Sadiku, unë quhëm Isak Neziri, vijë nga një qytet apo fshat i komunës Këndrojt dhe jetoj në Drenas. Mirë po nuk do zgjatim këtu shumë, këtë mundësi që neve ka nuk ka dhonë qatë përmes Udës Ekonomike Gjermane dhe prezencës t'juaj. Unë do shfrytëzoj mundësinë që të jem sa më i sakt, sa më shumë që të përgjigjem pyetjet e juaja dhe më mirë t'ja lokohen juve. Kështu që unë me kënaqësi e prezantoj kompaninë Serafim, një ndër kompanitë tona e cila ka mundësu që kompanitë dhe prodhuesit kosovarë, këtë rast afarisë kosovarë, të gjejnë rrugën e duhur tek Evropa, të gjejnë rrugën e duhur për klientët e tyre në Evropë, ku ne e kemi atë mundësi dhe do e bëjmë të mundur. Spari, në pika shkurta, unë si Isak Neziri isha azilant në vitin 97 në Gjermani, në Minhen pikrisht, ku më dha rasti të punoj një kompani gjermane, me një kompani ku mësova shumë. Në fushën e pastrimit të mirëmbajtjes, e kam potencu disa herë, e tham me krenari, ku fillova si pastrus, dhe sot gjindëm para jush, dhe jam shumë i lumtur që kam rastin dhe mundësin të flasë me juve balë për punën që më në kam kalu. Pika shkurta duhet theksoj dhe duhet të prezentoj kompanit tona. Kemë arrit për fatë mirë për mes vitev që disa kompanit tona të një farëforme kërëzohen me EFA Corporate Group, e cila është të melu në vitin 2022 në Kosovë, të cilës i përkasin dhe 4 kompani në në vete dhe një ndërto është kompania Serafim që në mundësën neve të sot jemë këto. Kompania EFA Dinsla ishtu nga themelua në vitin 2007 në Gjermani. Gjatë punës tonë të sukseshme, gjatë përruktimit tonë dhe suksesit që kemi të regu, dhe ajo që në është dhonë nga besimi që në është dhonë nga Gjermanë në këtë rast, nga pëndanësit tonë, na ka boneve të kuptojmë që ne jemi rrugën e duhur dhe në momentin e duhur atu ku jemi gjindë. Në vitin 2011 kemi hapë degën tonë të kompanisë EFA Dinsla ishtu edhe në Kosovë, me punë tonat mira që kemi vazhdu në filialin tonë Stuttgart në 2013. Në vitin 2016-2018 kemi pas një avancim në certifikimin e kompanive tona, ku e kemi dhe filialin e tretë në Biberachen të Ris, që në kuptuar në Republikën e Baden-Württemberg. Në vitin 2019 kemi pa që në fund të vitin 2019 në realitet kemi pas një sfit të gjithë ne si popull, në realitet të gjithë globi për mes pandemis Covid, ku neve në ka shtyt me ndojmë qka është e mundur të bëjmë për vendin tonë pikëspari, po edhe për vendin ku jemi gjenë këtë razë Gjermanin, ku ne kemi kuptu me stafin tonë që është moment edhe koha e duhur të angazhohemi për vendin tonë, ku ne kemi mundësin dhe potencialin të jashtë zakonshëm për prodhimet të vendit tonë të i dërgojmë në Gjermani sa ma shpejt që është e mundur. Në vitin 2022 është themelu si që ceka EFA Corporate Group, në EFA Corporate Group kuptohet që është edhe Serafim, mirë po në këtë rrugëtim që ne kemi pas qysh nga viti 2007, ku javlen të potencohet, unë isha me 2 punëtorë dhe unë 3, sot në kompani me plot krenëri e thamë ndër vite që jemë bi 500 punëtorë, ndërta janë ofër 200 edhe në Kosovë. Kjo mundësi më është dhonë sot të jemë këto, apo të angazhua me Serafim Consulting për Kosovën, pikërisht për shkak se generata e dytë, fëmi tonë e odheqin kompaninë të cilën ne kemi ngritë ndër vite, dhe ata më kanë mundësu që dëshira ime pikërisht të shfrytëzohet koha dhe dëshira funksionaj dhe të jemë për vendin tim në kohën për momentin e duhur. Ptohet për një periudhë shumë të shkurt, mundet me thonë rekord, ne kem arrit që të kryojmë një infrastruktur jashtëzakonisht mirë për kompanit tona, e në veçanti për kompanin Serafim, ku kemi fillu dhe kemi identifiku shumë biznese kosovare, shumë prodhues kosovar, të cilve u kemi mundësu për një periudhë shumë të shkurt, rekordë për thonë prapë që gjonat dhe prodhime tonë nga kohët të zonë vend edhe në tregun evropian e posaçërisht në Gjermani.
Zotri Sadiku përmendi më herët që ne kemi arrit të sjellim edhe investor në Kosovë. Kuptohet BKI si një kompani aksionare ka synim Kosovën, mirë po ka synim të gjithë rajonin. Potenciali kompanisë dhe besimi që në është dhaneve është jashtëzakonisht i madhë dhe ne në asnjë mënyrë nuk delejojmë që kjo kompani të zhvendose dikun tjetër përveç në Kosovë. Në këtë rast e ndërlidh pikërisht me rinin e Kosovës, pse vetëm në Kosovë. Unë si një afarist që ka votu gjatë vite dhe që nga viti 2010 marrim student rregullisht për punë sezonale nga Kosova, nga Maqedonia, nga Shqipëria, Malizi, të gjitha këto republika, këto shtete dhe të gjitha rajonet, e kemi kuptu që një punë e mirë, vullnetare, e studentëve dhe jo në njëkosisht nënkuptojnë që ata student mos të lëshojnë venin kur mbarojnë shkollimin dhe ka rezultu pikërisht tek student tonë që janë bi 500, janë 3-4 që kanë qukë Kosovën, dhe të thëtë janë betë në Kosovë. Tek partnerët tonë me Serafim, me Krenari, i prezentojnë me disa nga klientë. Në këtë rast partnerët tonë me i qujtë është Nexia, është Lajtna AG, IMP, ATC, Vintech nga Kosova dhe shumë e shumë klientë të cilët janë në listën, në slajtë ku ju mund të shefni klientë nga Gjermania që besojtë e logot të tyne simbolizojnë një tërgojnë shumë gjana për besimin e tyne që në është dhe neve si kompani dhe si persona. Javlin të theksohet të klientë tonë. Si që shefni, ne kemë të bojmë me një klienti jashtëzakonisht me renome. Në këtë rast kemë pas fatin dhe rastin që ne si kompani në Minhen dhe në Stuttgart, në këtë rast në këtë dy republika, të i jemë të gatshëm, kemi qenë të gatshëm dhe jemë të gatshëm prapë të vazhdojmë me shtetin Gjerman, ku në ashtë do një besim jashtëzakonisht i madhë tek deri tek institucionet ma prestigjioze të shtetit. Kuptohet të gjithë këta klient, e gjithë kjo punë që është bo, e gjithë kjo besim që është dhënë të kompania EFA Dienstleistung, njëkësisht EFA Korporat dhe Serafim Tash, në kuptan që ne kemi bo gjatë tërkën e vitëm një punë jashtëzakonisht mirë, një punë jashtëzakonisht me besim që është dhënë të këne dhe ne kemi arrit, njëkësisht të i përmbushim kërkesat e klientve tonë, të jemi ata të cilët, jim në një farëforme në vendin e parë, ku edhe është kurorzu një farëforme në vitin 2019, që ne si kompani jemi shpërbly me një qmim prestigjaz nga qyteti Minhenit, në këtë rast pikrisht nga kryetari Minhenit në atë kohë 2019, ku neve në kanë përzirë si kompania më e mirë me prapavit hujve. Në këtë rast jam marë si shambull, si një azilant, si një azil kërkus në Gjermani, dhe të jem një kontribus për shtetin ku gjindëm ne momentalisht, sa do pak dhe kjo është një kontribut në mendoj i veçantë për neve. Unë nuk du me uzatë shumë, për asyri se kem shumë ma serioze bisede njëni me tjetërin. Në këtë rast, unë këtë punë që kam arritë kuptuar që nuk kam bëtë gjithëherë vetë, është fat i mirë që kam në krah një staf të mrekullueshëm në Gjermani, që më kam përcjellë ndër vite, një staf të mrekullueshëm në Kosovë, ku ne kemi arrit për kompaninë tonë Serafim të bëjmë një infrastrukturë komplet për Kosovën, në zyret e tona, në zyret në Gjermani, ku këta njëz, kjo staf janë të gatshëm për pyetjet, për gjetjet e juja, dhe janë ata të cilet neve në të ardhmen do na mundsojnë dhe do na shkrujtojnë rrugën për në tregat evropiane, ku ne garantojmë një farë forme që ne të gjithë i bojmë, i regulojmë një infrastrukturën. Garancion në kuptan, tek prodhusit, tek gjonat që ne nga Kosova pretendojmë të ishpërndajmë në Gjermani apo në Evropë, janë gjonat pikrisht ku ne me stafin ton i holumtojmë të gjitha mundësit. Mundësit në kuptan qysh nga tenderimet të ndryshme dhe komplet Evropën tek të edhe përfundimi dhe finalizimi i të gjitha projekte që ne fillojmë. Të gjitha gjonat që ne fillojmë një farëforme keni stafin ton të mrekullueshëm, ku unë e prezentoj në këtë rast është edhe djali im i madhë në Gjermani,
që është drejtori kompanisë EFA Corporate, në këtë rast, po edhe njëkohësisht paralel rrugën ligjore Gjermani-Kosovë e një fjazë agonistinë. Vehbir Eziri është si ftyrë e njohshme me siguri për shumicën për juve, është vëllai im, nuk e kam po komplet familje këtu, po... Si ekspert i IT-së, dhe më thonë, jo vetëm për kompanitë tonë, a mjë për të gjitha kompanitë që ni i kemë në nërretizimin tonë, është përgjegjës për fushën e IT-së në këtë rast, për gjitha problem është adresa duhur për neve në këtë rast e pari. Të zotri Beqiri, Gjevdet Beqiri, kompanisë Nexi, a kemi përzedhë si një konsulent, si një partner i uni, që është shumë e rëndësi, ne të kemi rrugën, infrastrukturën komplet, ligjore, që mos të kemi asë një gabim dërvete në transferet tona, në rrugullimin, dokumentacionin pikrisht ose të infrastrukturës, po thamë kështu, financiare. Donika Hajdini po ashtu një zojë ndërume, e cila gjindet po në mesin tonë, përgjegjëse për Serafim Consulting në Kosovë, e cila e zotë në gjuhën gjermane jashtëzakonisht mirë, po e thamë ma mirë se ndoshta, dhe është ajo cila e ka kontaktin e parë me juve si prodhues, apo me të gjithë atat e cilët janë të interesum, të jenë tek Serafim. Kjo është personi kyç, kjo është personi adekvat që ju të drejtoni në zyrat tona dhe pikërisht, po e tham tash me plot mburje për 2 orë e keni përgjigjen. Kjo është një mburje që del nga on pikërisht për arsye shumica nga ju më njohin dhe ajo bëhet pikërisht për 2 orë. Kjo nuk ka bërë që jemi të fortë, kjo nuk ka bërë që ne të jemi të gjermanët pak më të veçantë se njerëz të tjerë, e si kosovar, do thotë e tham këtë gjithherë dhe çdo kohë me krenari. Zonja Albina Osmani është poshtu nga Kosova, lindu në Kosovë, me 3 vite ka shku në Gjermani dhe ashtu një frugën ligjore, është juriste, mos ka pojë diçka, e pa ka përfundu studimet, mirë për në rrugën e juridikut, poshtu është e gatshme që të përgjigjet komplet për e kompanive Kosovë-Gjermani. Paralel kësaj, Albina ka dhe një kompani të vetën private ku unë e përgëzoj dhe e vlesoj jashtëzakonisht për këtë punë që e ka bo e cila i ndihmon shqiptarve pa mos në regullimin e dokumentacionit dhe rrugën ligjore për të gjithë ata që vinë nga Kosova, Shqipëria, Macedonia apo Serbia që është shqiptar, të gjithë dhe kjo i ndihmon. Pa dashtë me lavdu shumë, mirë po është një person që unë njështë që 12 vite që shka qenë nëzance dhe kom arrit që të marrë në stafin tonë, tjetë krahë i joni, prasyë se e ban një punë djasa ku nëshë mërgullushme dhe javlen që Albina të jekë të ne, për rrugën ligjore, menaxhimin e komplet Serafimit në München, këtë ras Gjermani, Evropë, dhe një kosesht paralel dhe me Donikën është në Kosovë. Granit Musliv, po ashtu është këtu. Ka vendosë që përmes kompanisë Nexia të jetë pjesë jona. Po ashtu për rrugën ligjore, për të gjitha problemet, po mendojmë që mund të rrjedhin apo të dalin gjatë rrugëtimit tonë. Granit Musliv është aji cili neve nga i zgjedhë. Pa e kuptu neve që ajo është shumë i shpejtë, shumë i shkarte, e kemë rrugën shumë të letë përmes granitit legjeresht. Unë ju falemderoj shumë për vëmendjen, ju falemderoj shumë për kohën, ju falemderoj shumë që patë këtë durim e më ndigju, e di që jam emocion, e di që së ndoshta së këmë folë bashkërjadë shumë, po të pakten shpresoj dhe besoj që kemi pasë rastin edhe poshtë ku kemë mundësin të pimë ka një gotë verë që të diskutojmë ma gjatë për gjitha gjona që ka juve interesan. Falemderoj shumë. Previsak se paske shumë potencial për televizion, kushta që paske emocione, potencial në keshë të mbaf. Faleminderit shumë, faleminderit. Para se të shkojmë të apim nga një gotë, edhe natyrisht shkojmë në pjesën e darkës, dhe duhet të ftoj përfaqësuesit, ata cilët mundësojnë këtu të komunikojmë të hotelit, natyrisht në asilin foltonën, për arsye se do dua ta zhvillojmë një bashkëbizetim shumë sinqert me juve. Ekziston një potencial shumë i madh. Besoj nga prezantimi i Isakut tashmë është gjithçka e qartë që ju nëse e keni një produkt të Kosovës e doni ta plasoni në mërgat diaspor Evropë
kudo që jetojnë, edhe kudo që mendoni që mund të funksionojë, keni adresën e duhur, përderisa thirrja e njëjtë është që edhe ata të cilët dëshirojnë dhe kanë mundësinë që të ofrojnë diçka për Kosovë, ta kenë Serafimin, e Serafimi thotë që mjaftojnë 2 orë natyrisht për të marrë. Dhe kjo është arsyeja pse kjo është një iniciativë shumë dinamike dhe shumë e veçantë, që shkon përtej natyrisht nismave të deritanishme, edhe besoj që për pjesën tjetër do të kemi mundësi edhe të qartësojmë me detaje. Edhe për këtë iniciativë të Serafim Consulting, të Isakut, bashkë me kolegët të cilët i prezentoi në organogramin e kësaj kompanie dhe kësaj konsulence shumë të rëndësishme, duhet një duartrokitje shumë e fortë. Kam krahasim që sot këtë bashkëbisedim e zhvillojmë edhe me përfaqësues të institucioneve, me deputetë të nderuar.